Zonja dhe zotrin, vjen e ekspuls Andi Shkoza! Tani, Andi, mirë se vjen në program, në vjen ekspulsin në këtë një janar, vitëm barë një herë. Edhe juve gjithashtu. Si e? Mirë. Okej. Si të duke performimi me Feriden? Kishim shumë bukur, shumë bukur. Me energji. Ne nuk ka këngë që nuk dim nga ty, kështu pak të mendojmë, po mund të ketë edhe ndonjë, po ato të paktën që janë më të dëgjuara dhe më të famshme për gjithë publikun shqiptar, padyshim që edhe ne i dim. Edhe me kënaqësi që të kemi sonte këtu. Faleminderit. Andi, unë dhe Feridja dhe gjithë stafi kemi një kërkesë, pavarësisht që këngët tuaja duam të gjithë. Sonte të kemi ftuar vetëm për një gjë. Duke qenë se personifikon dhe ngjyrën e flokëve të Ferides, besoj e kuptova se për çfarë këngë. Blondina gatare. Blondina gatare. Skena për ty, Feride, largomi i dashur. Faleminderit. Kam një vitë mu i patë, pare, atë ki
kisha parë.